Alianca për Shqiptarët akuzon se dëftesat në ditarin elektronik plotësohen vetëm në gjuhën maqedonase e jo dhe në shqip. Shtojnë se kjo është diskriminuese dhe degraduese për arsimtarët shqiptar, të cilët pastaj detyrohen që të kërkojnë para nga nxënësit ose të paguajnë vetë për plotësim dëftesash. Derisa ishte ministre zonja Carovska, kjo edhe mund të kuptoj. Por kur ministri dhe zëvendës ministri janë shqiptar, kjo s'do asnjë koment më tepër. Nëse ankoheni se nuk keni ekspert nga lëmia IT-s ose përkthyes, si gjithmonë do t'ju ndihmojmë me ekspertët tonë. Por pranoni, pranoni se nuk keni të aftë të menaxhoni dhe ta implementoni gjuhën shqipe si gjuhë zyrtare. Akuzat i hedh poshtë Ministria e Arsimit dhe Shkencës. Na dërguan foto të cilat sipas tyre dëshmojnë se ekziston edhe opsioni në gjuhën shqipe. Për herë të parë, pas shumë vitesh ditar elektronik punon pa vonesa. Dje janë regjistruar 731.000 nota në ditar, që është rekord, po ashtu dëftesa gjenerohet në mënyrë automatike në gjuhën e zgjedhur, pra dhe në gjuhën shqipe. Nga shtatori do të vijojnë risi të tjera, ku si rezultat, të dhënat në përshkolla do të ruan vetëm në formë elektronike. Do të ketë edhe shumë shërbime tjera shkollore, të cilat do të jenë elektronike, transparente dhe të shpejta. Për ndihmën e ofruar nga Alianca për Shqiptarët për t'u dërguar ekspert të IT-s, Ministrisë së Arsimit, nga ky dikaster u përgjigjën se nuk kanë nevojë, theksuan se përgjigja për akuzat e Aliances për Shqiptarët është dërguar pikërisht nga këshilltari i posaçëm i ministrit për politikë arsimore, doktor Shpëtim Latifi, inxhinier i IT-s.